çmimi i biletave nuk është ngritur, realisht është një rritje shumë e vogël, sidomos në pjesën e digjitale të biletave. Është, si më thonë, hap tjetër drejt modernizimit të transportit publik, është bu si politikë stimuluese për me i stimulu qytetarët me përdorur më shumë pjesën e digitalizimit të biletave. Realisht edhe në kostot financiare dhe operative kemi pas ngritje dhe çmimit të natës dhe çmimit të pjesëve rezervë dhe çmimit të kostove tjera operative. Edhe përmes digitalizimit të çitjes biletës ne kemi synim që kemi motje më të sakta edhe për frekuencën e qytetarëve dhe për linjat të tjera më ngarkume, edhe për gjitha dhonat që neve na duhen si transport publik, në mënyrë që të intervenojnë në vende ku ka më shumë nevojë për transport publik. I ngrit çmimet gjithandej, por çmimi i biletave nuk është ngritur, realisht është një rritje shumë e vogël, sidomos në pjesën e digjitale të biletave. Këtu pikërisht se nëse themi hyp në autobus apo si funksionon ai blen biletën, ka qenë, është që ka qenë 50 cent edhe është botë 80 cent? Po, realisht bileta një drejtimshëm ka 50 cent dërbonin 50 cent, kjo është për biletat fizike që paguhen aty për aty në autobus. Ndërsa nëse paguhet përmes kuletës digjitale nga 50 cent dërbonin 60 cent. Domethënë, po, se dallon kjo rritja prej asaj digjitale. Tash kjo digjitale, a nënkupton që secili person ka mundësi të funksionojë në sistemin digjital për bërë blerjen e biletave? A është e mundshme kjo për gjithë? A është e hapur? Po, është një aplikacion që e përkrojnë gjithë telefonat e smart. Shkarkohet aplikacioni bileta digjitale, aty jepën të dhonat emri mbi emri dhe dhona tjera personale. Çajo kuleta digjitale që është e ka implementuar, është implementuar Komunat Prishtinës, ajo mund të mbushet me pare edhe përmes kartelave bankare, gjithashtu mund të mbushet me të holla edhe me pikat tona që i kena të shitjes së biletat që janë 4. I mbushin qytetar pare kuletën digjitale përmes atyre mund me paguajt biletën dytore, javore, mujore dhe gjitha llojet e biletave. Po, se pashun që kishte edhe bileta vjetore. Edhe ajo ishte përse më e mira, sepse ke një pagesë dhe krejt vitin pastaj përdor trafikun urban. Tash, kthehemi tek ata persona që janë më në moshë, kthehemi tek ata persona që nuk e njohin edhe aq shumë teknologjinë. A keni punuar edhe në këtë drejtim që të paktën kur hyp ai në autobus, apo ajo me këshillu, me jap mundësi qysh me u bë pjesë e këtij lloji digitalizimi që po e jap trafiku urban? Na realisht në njoftimet që i kena të mëparshme, për shembull pensionerët janë të leruar gjithë prej pagesës. Ata nuk kanë nevojë as telefon as kulletë digjitale, ata mjafton vetëm me prezantu letë njoftimet të kondukterit dhe ata lirohen automatikisht prej pagesës. Do thotë sa bileta për pensionistët. Për pensionistët. Ndërsa kjo pjesa që është 965 në raste të ralla nuk ka telefon ose po themi nuk di ta përdor telefonin, atëherë mund të aplikojë edhe dikush tjetër vend ti që të merr një kartelë fizike. Edhe ajo kartela fizike është e barazleshme dhe një lenjesi për aplikacionin që në telefon kuletës digjitale.